Por shëndetem e sërish së bashku, vim transmitimin e drejt për drejt në Report Televizion me hapsirën e fresht informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Shënohen sot 16 vjet nga 15 marsi 2008-s, kur shpërtimi fuqishëm i fabrikës së demontimit të armërve dhe municioneve në Gërdec u ndjen në gjithë Shqipërinë. 26 persona u mbën jetën dhe mbi 300 u plagosën, ndërsa familjarët ende presin drejtësi. Deputeti socialist Erjon Braçe, duke publikuar videon e shpërtimit në Gërdec, i kërkon drejtësisë të hetojë Sali Berishën dhe djalin e tij Shkëlzenin. Sipas Braçes, gjykata nuk po e bën punën për krimin më të përbindshëm korrupsionit politik, ku poshën të gjallë 26 burra, djem, fëmijë, gra dhe vajza. Pas kalimit të dosjes së krimit shtetëror të 21 janarit në SPAK, Lulzim Basha thyen heshtjen dhe thotë se nuk i druhet hetimeve. Ai deklaron se nuk ka dhënë asnjë urdhër për të çelluar mbi protestuesit, por Basha 21 janari është përdorur politikisht. Në dosjen për kreun autoritetit rrugor Evis Berberi, zbulohet se si merrte rishfet prej 2.2 milion euro si shpërblim për tenderet në kompaninë e miqve të tij. Në një nga faturat e zbuluara janë paguar pushime luksoze në Turqi. Në banesë u gjetën 30.000 euro dhe piktura të shtrenjta. Sot në orën 13 verifikimi për masat e sigurisë. Grupe publike në Telegram denigrojnë vajzat duke postuar foto intime të vjedhura nga rrjetet e tyre sociale për t'i shantazhuar në këmbim parave. Report dhe kontaktoi me një prej vajzave cila paralajmëron se do t'i denoncoj në polici. Rreth 3000 persona me aftësi të kufizuara që kanë ankimuar vlerat e ulura të kampit janë në pritje të rivlerësimit. Ligji parë shikon deri në 2 muaj pritje, por Report TV sjell historinë e një vajze që pret prej 6 muajsh për kampin e plot. Është mbyllur faza e 1/8 në Europa League dhe Ligën e Konferencës. Nuk ka pasur surpriza, janë kualifikuar për në çerekfinale ekipet e mëdha. Milan, Roma, Atalanta, Liverpooli ka bërë golad. Në Conference League, Aston Villa ka eliminuar Ajaxin. Sot hidhen shortet për Kupat e Europës.